Institutul shtetëror ju lën dorë të lirë bizneseve të pajisur me lemi disi për të kryer vetë monitorime, ndonse verifikimi rezultateve është detyrim ligjor. Të dhëna tregojnë se verifikimet mungojnë edhe në zonat ku mundësia e ndotjes është e lartë, sikurse është Patos Marinza, ku shtrohet aktiviteti nxjerrjes së naftës. Ndërkohë që monitorime alternative të kryera përmes laboratorëve të certifikuar nxjerrin në pa ndotjen të normave të lejuara të shkaktuar nga aktiviteti nxjerrjes së naftës. Ekspertët akuzojnë autoritetet si përgjegjëse për situatën, pasi kanë detyrim ligjor të kryejnë monitorime, sidomos në zona ku risku i ndotjes në mjedis është i lartë. Ata shtojnë se mos zbatimi i ligjit në drejtim të mbrojtjes së mjedisit po shkakton pasoja serioze në shëndetin e qytetarëve, si dhe dëme ekonomike në drejtim të mos zbatimit të parimit ndotësi paguan. Paralelisht, raportimi mbi çështjet mjedisore për datës 14 qershor do të jetë detyrim për Shqipërinë. Si antare nismës për transparencë në industrinë ndjerëse, shka të thotë se mos përmbushje e tyre, rezikon përjashtim nga kjo organizëm, duke lënë pasoja edhe në drejtim të plotësimit të kushteve për antarësim në bashkimin e Europian. Si pas legislacionit në fuqi, çdo subjekt i pajisur me lej A dhe B, ka detyrim që të kryejë vetë monitorime të shkarkimeve në tokë, ujë dhe ajër, ndërsa rezultate duhet të dorëzohen pranë agjensisë kombëtare të mjedisit në përputhje me legjislacionin dhe me kushtet e përfshira në lejet përkatëse mjedisore. Po ashtu, ligji detyron autoritetet të kryejnë verifikimin dhe vlerësimin e çdo raporti të paraqitur nga operatori veprimtarisë. Por, ndryshe nga këto përcaktime, për vlerësimin e ndotjes së shkaktuar nga aktiviteti nxjerrjes së naftës në fushën më të madhe naftëmbajtëse të Patos Marinzës, agjensia kombëtare mjedisit ju referohet vetëm të dhënave të dorëzuara nga kompania Bankers Petroleum, që operon në këtë zonë sipas marrëveshjes hidrokarbure. Një kërkesë për të vënë në dispozicion të dhënat mbi nivelin e ndotjes mjedisore nga organizata EcoPartners, Agjencia Kombëtare e Mjedisit ju përgjigj duke vënë në dispozicion raportet e vetë monitorimit të gjeneruar nga operatori privat e që tregojnë parametra brenda normave të lejuara. Duke marë parasysh raportet e vetë monitorimit, del që situata është në regull. Pra, industrit nxjerrëse i zbatojnë parimet kryesore, teknologjinë duhur dhe raportojnë për të dhëna të cilat janë brenda limiteve që ka vendosur legjislacioni shqiptar. Dhe jo vetëm, sepse këto janë kompani internacionale dhe shkojnë më tutje se kaq. Pra, kanë përgjegjësi edhe globale, jo vetëm lokale. Por, raporti vlerësimit mjedisor të zonës Patos dhe Roskovec, i kryer nga kjo organizat, tregon që mjedisi dhe komunitete që banojnë aty janë të ndikuar në mënyrë direkte nga industria nxjerrëse dhe problemet e shkaktuara prej saj. Sipas raportit, efektet e ndotjes nga nafta në zonën Patos Marinz shtrihen në një zonë rreth 23.000 hektar. Në vlerësimin e situatës që ne bëm monitorimin të tokës, të ujit dhe të ajrit, dolën përmbajtja e lartë e metaleve të rënda, të kadmiumit, të bakrit, të plumbit, të azotit, duke i kaluar disa herë standardet e vendit, pra si pas VKM-s që vendosë të standardet të vitit 2014, që ka përcaktuar normat e cilësisë mjedisit të ajrit, pra të ujrave si përfajsore, gjithashtu e aneksit të 5 të direktivës kuadër të BE-s që Shqipëria ka nënshkruar. Të dhënat laboratorike të matjeve në tre hotspotet të përzidhura treguan për përmbajtje të lartë metaleve të rënda në tokë, si kurse është kadiumi, bakri, plumbi, nikeli e tjerë, duke kaluar disa herë standardet e kombëtare dhe ato të BE-s. Po ashtu, ujrat e analizuara kanë përmbajtje të lartë dhe shumë të lartë metaleve të rënda, si zinc, nikel, krom, bakër e tjerë, duke rezultuar disa herë më të larta se norma e lejuar për 7.2 mg për liter. Vlerat e parametrave të pH-shit, të nevojës kimike apo biokimike, për oksigjen apo dioksidit të sulfurit, tregojnë se nafta ka shkaktuar ndryshime të kushteve të sistemeve ujore, duke ndikuar në vazhdimësi jetën e biotës në zonën e presionit të ndotjes, thuhet ndër të tjera në raport. Ndërkohë që cilësia e ajrit është ndikuar dhe e përkeqësuar nga përmbajtja e oksideve të azotit dhe nga oksidet të sulfurit, avujt e acidit sulfurik dhe thërmia pluhuri që qëndrojnë në ajër. Por përballë të dhënave kontradiktore midis operatorit privat dhe këtij monitorimi, institucionet shtetërore nuk kanë asnjë vlerësim të kryer prej tyre për të gjykuar mbi situatën reale të ndotjes.
Mungesa veprimeve konkrete për të parandaluar ndotin u konstatua dhe nga një monitorim i kryer nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit në periudhën tetor 2022 shkurt 2023 në njësinë administrative Patos Marinës. Pas një sër korespondencash me disa institucione rajonale në Fier, si Inspektorati Shtetëror Shëndetësor, Inspektorati Mbrojtjes së Territorit, Agjencia Rajonale e Mjedisit, por edhe Bashkia Patos, Komiteti Shqiptar i Helsinkit, vreu nivelet të dobta reagimi dhe munges bashkëpunimi mes këtyre institucionave, që në mënyrë të koordinuar të ushtrojnë përgjegjësinë e tyre për të parandaluar ndotjen dhe për të sankcionuar ndotësit. Në mënyrë të veçantë, vjen tre një klime mungesës së iniciativës në inspektimet ex officio, që krijon një klim të mungesës së llogaridhënies dhe përgjegjësisë ndaj operatorëve që ushtrojnë veprimtari në fushën e hidrokarbureve në këtë njësi administrative, bërë me dje Komitetit Shqiptar i Helsinkit. Sipas ekspertit të mjedisit, Rodion Gjoka, kjo situatë është e papranueshme. Agjencia Kombëtare e Mjedisit është një situatë që, them drejtën, nuk e din nëse në histori ka kapur ndonjëherë pikun më të ulët të saj përsa i takon gjurmimit ndotjes dhe raportimit të monitorimeve që kryen. Kjo për vetë faktin se ne kemi një plan kombëtar të monitorimit mjedisor që miratohet çdo vit. Plan kombëtar që normalisht shoqërohet dhe me një buxhet përkatës. Po marrim për referencë ajrin. Citohen në këtë plan kombëtar që janë 121 stacione në gjithë Shqipërinë. Patosi është një nga këto qytete që duhet të monitoruar dhe ka në listën e stacioneve që do të duhen monitoruar. Dhe ndërkohë që thjesht citohen 101 stacione, nuk ka as aparate për të mbuluar këto stacione, nuk ka as dhëna prej 7 vitesh që janë kryer matin në këto stacione, pra të gjithë kapacitetet për të ushtruar dhe për të zbatuar këtë plan mungojnë. Ndërkohë, gjithë kuadri ligjor, strategjia, plan veprimi, plani për menaxhimin e cilësisë së ajrit janë në vend dhe nuk zbatohen nga ana tjetër. Njëta gjë vlen edhe për monitorimin e cilësisë tokës, e njëta vlen edhe për monitorimin e cilësisë ujërave. Agjencia Kombëtare e Mjedisit nuk ju përgjigj një kërkese për koment nga emisioni EcoScanner mbi këtë çështje dhe nëse planifikon të kryejë monitorime në të ardhmen. Ndërkohë që Klodiana Marika nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit e justifikoi mungesën e verifikimit të vetë monitorimeve që kryen nga operatorët me mungesë të fondeve. Në bazë të legjislacionit të monitorimit, subjektet kanë detyrë që të kryejnë procesin e vetë monitorimit dhe të dhënat ti dorëzojnë pranë Agjencisë Kombëtare të Mjedisit në bazë të, po themi, krahasimit me standardet apo normat që janë të vendosura. Në qoftë se do të kishte fonde, do të bëheshe verifikimi i të gjitha raporteve të vetë monitorimit për të gjitha subjektet të cilat marrin lejen e mjedisit. Dhe këtu që ndronë çështja, me gjitha të subjekte apo biznese të cilët bëjnë vetë monitorim, kanë përgjegjësi ligjore që në qoftë se gënjejnë dhe në një moment X atëre analizohet që ata kanë gënjur, ata mbajnë përgjegjësi ligjore dhe ato penalizohen, jo vetëm si kundravajtje administrative, por edhe si kundravajtje penale për mashtrim të dhënave. Kaq mund të them unë për pjesën e... Nuk ka fond as për hotspotet? Monitorimi bëhet në nivel kombëtar, nuk bëhet për hotspotet. E vërteta është që ne nuk duhet të mbetemi vetëm me vetë monitorimin, dhe kjo është shumë e qartë, sepse ka një konflikt interesi të hapur në këtë mes. Pra, vetë monitorimi lë për të dyshuar që ato të dhëna, ato detaje janë të vërteta. Në rastin e Patos Marinzës, ne kemi vërtetuar dhe observuar dhe me sy të lirë që papastërtia është gjithandej, si në ujë, si në ajër, si në tokë. Në të njëjtën linjë është edhe Gjoka, e cili kritikon ashpër mungesën e verifikimit të vetë monitorimeve. Ky është një proces i cili ligjërisht është konceptuar për të ardhur në ndihmë monitorimeve dhe inspektimeve që kryen Agjencia Kombëtare e Mjedisit, po jo për t'i zvendësuar ato. Dhe këtu ka një subjekt fiktiviteti, pra një subjekt pa vërtetësie shumë të lartë, sepse të gjithë raportet e vetë monitorimit në të gjithë Republikën e Shqipërisë citojnë që të gjitha subjektet emetojnë dhe shkarkojnë brenda normave të lejuara në lejen e tyre mjedisore, gjë që nuk përputhet me realitetin. Dhe për të ardhur keq dhe për të konsoliduar shkeljen këtu është AKM-ja e cila i pranon këto vetë monitorime dhe ndonjëherë dhe i referon që industria në fjalë është në sinkroni me shkarkimet. E konsideroj në aspektin administrativ shkelje ligjore dhe mos zbatim të ligjit. Në aspektin personal në të quaja dhe neglijens që më shkon deri në vepër penale, përsa i takon lirshmëris me cilin kjo lloj industrie, por jo vetëm, e trajtojnë mjedisin. Si pas raportit të vlerësimit mjedisor në zonën Patos dhe Roskovec, të realizuar nga Eco Partners, ndotja e aerit nga dioksidi azotit
komponimet organike të paqëndrueshme dhe gazrat të tjerë toksik krijojnë efekte negative mbi shëndetin e njerëzve dhe receptorë të tjerë. Smogu fotokimik është një dukuri tjetër e ndotjes së ajrit që shfaqet në zonën ndotur patos marinës në praninë e gazeve toksik në ajër, vlerëson raporti. Metalet e rënda janë një nga komponentët më agresiv ku përkundrejt shëndetit njeriu. Ndotja qoftë kjo në ujë, në tokë, në ushqime, pasi kalon në zinxhirin ushqimor, transmetohet edhe tek njerëzit apo tek komuniteti i zonës i cili është i ekspozuar. Efektet janë nga më të gjithanshme, mund të jenë psikike, mund të jenë shëndetësore, sikundër mund të jenë edhe sociale. Janë vënë re sipas studimeve që janë kryer problemat shëndetësore të komunitetit ekzistues sipas pyetësorëve të drejtpërdrejt janë më të lartë të sa në zonat e tjera që nuk janë, po themi, subjekti i industrisë naftës. Paralelisht me problemet që shkaktojnë në shëndet, si pas raportit e vlerësimit mjedisor të zonës Patos dhe Roskovec, rezulton se mostrat e tokës kanë përqëndrim të metaleve të rënda, më të lartë se standardet e rekomanduara nga BE-ja, duke ndikuar në ulje në produktivitetit të tokës dhe kufizuar përdorimin e ujit për nevojët e njerëzve, teksa pjedoria aktuale e këture tokave ka ardhur gjithmonë e në rënje. Ne spari konsumojmë biosferën ku jetojmë, pra arin, ujin, tokën apo dhe nën produktet bujqësore të cilat marrim nga tokat tona. Kështu që gjithë ajo ndotje, gjithë ajo represion mbi mjedisin kthehet mbi shëndetin publik. Tani për sa kohë Agjencia Kombëtare e Mjedisit, Instituti i Shëndetit Publik nuk e vën ujin në zjarr që sparit ta gjurmojnë ndotjen, së dyti të bëjnë një lidhje akademike dhe shkencore ndërmjet ndotjes dhe shëndetit publik, këto të dhëna mbeten nul. Po ndërkohë fakti tregon që ka një korelacion në shtim në raport me incidencën që kanë problemet shëndetësore, sidomos në zonat e ndotura të Shqipërisë. Por në mungesë të monitorimeve dhe të dhënave nga institucionet shtetërore, edhe parimi ndotë si paguan, që është që detyrim ligjor, e që do të ngarkon të operatorët privat me përgjegjësi, nuk mund të zbatohet. Dihet burimi në këtë rast që janë industria e naftës në zonë, por nuk gjurmohet atëherë ne nuk mund të shkencërisht lidhim ndotësin me shkaktarin e problemit. Dhe në momentin që nuk e kemi këtë lloj lidhje, atëherë nuk bëjmë dot as ndjekje të këtij procesi për të marrë masa për të reduktuar ndotin, sikundër dhe për të kërkuar principin e gjithanshëm që ndotësit duhet të paguaj, qoftë për riabilitimin mjedisor, qoftë për riabilitimin shëndetësor të komunitetit të impaktuar nga kjo ndotje. Shqipëria, pavarësisht se e ka futur si pjesë e legjislacionit shqiptar, nuk arrin të zbatoj dot, për arsye se që të kesh një parim që të zbatohesh, duhet kesh monitorim. Pra, duke mos patur monitorim të mjedisit, ti nuk mund të përcaktosh se kush është ndotë si kuresor, dhe të bësh dhe këtë ndotës fajtor për të bërë pastaj më pas hapi tjetër rehabilitimin mjedisor, i cili është ai që nuk ndodh. Faktikisht dhe fatkeqësisht në Shqipëri, biezilja vetëm në momentet kur ka alarm. Kështu që s'ka se si të zbatohet parimi ndotësi paguar në momentin që nuk akuzon dot ndotësin. Përballë këtyre problemeve, Shqipëria rrezikon edhe penalitete ndërkombëtare nga mungesa e transparencës në të dhëna. Anine Hajnaj, antare grupit ndërinstitucional të Nismës për transparencë në industrinë ndjerëse, ku vendi ynë bën pjesë prej vitit 2009, thotë se raportimi mbi çështjet sociale, mjedisore dhe klimatike për aktivitetin e nxjerrjes së naftës tashmë do të jetë detyrim, bazuar në standarde të reja të vendosura. Kjo është shumë e rëndësishme sepse vendet do të jenë të detyruara që në raportin e EIT-it të raportojnë dhe çështjet të tilla. Sigurisht, shteti duhet të ketë më shumë kujdes. Tashti ka një detyrim, nëse do të themi, sepse ne jemi antar të EIT-it edhe neve duhet të përpiqemi që t'i kryejmë detyrat tona sa më mirë. Kështu që ndoshta do të ketë kontroll më të madh. Bordi i EIT-it duhet të ketë më shumë kujdes kur përgatitet raporti. Dhe nëse të gjitha këto detyrimet nuk plotësohen, atëherë ne na largojnë nga EIT-i. Përjashtimi nga EIT-i është një çështje jo e mirë për vendin tonë, duke menduar që ne kemi qenë të dytët në Evropë, që jemi bërë pjesë e transparencës në industrinë nxjerrëse. Dhe meqense është çështje transparencës, ndoshta kjo mund ndikojë negativisht për çështjet e MSA-s, sepse nesër, nëse ne aspirojmë të hyjmë në Evropë, atëherë është negative për vendin tonë që një nga pjesët e transparencës që është shumë e rëndësishme industria nxjerrëse, ne nuk e kemi marrë në konsideratë ose ne detyrën nuk e kemi kryer si duhet. Sigurisht është hap i madh pas dalja nga EIT-i. Ekspertët kërkojnë ndërhyrjen e menjëhershme të institucioneve, duke kërkuar zbatimin e ligjit dhe gjetjet e burimeve financiare të nevojshme.
Shqipëri sa do të përpiqesh të heqesh shtresat e problemeve që lidhen me mjedisin, gjithmonë dalin shtresat e problemet të reja. Dhe në këtë kontekst, unë nuk do doja të merresha me probleme specifik, po do doja të bëja një apel që Ministria e Mjedisit, Agjencia Kombëtare e Mjedisit duhet kërkojnë për më shumë buxhet. Buxheti sjell dhe mundësinë për të kapacituar njerëz, për të afruar kompetent, sikundër dhe për të marrë kapacitete teknike, pajisje etj. Që i shërbejnë zbatimit të ligjit. Kështu që në këtë kontekst unë do doja thjesht ai kuadër ligjor që ne kemi për ujin, për ajrin, për tokën, për biodiversitetin të respektohet. Një rekomandim i fundit është që veçan shteti, sidomos tashti që më bëhet shumë qefi që do të jetë kërkesë e veçantë që të jetë në raportet e EIT-it për gjitha vendet, megjithëse ne e kemi përfshirë pjesërisht, ne si Shqipëri, është shumë e rëndësishme që shteti të kryejë detyrat siç duhet, të bëjë monitorimin që duhet, sepse dhe ligjet janë ashtu siç duhet. Apeli kryesor është fondi mjedisor në Shqipëri. Në momentin që Shqipëria do të dojë të aderojë në BE, që thotë gjithmonë që është gati, por që ka shumë punë për të bërë, sidomos në çështje mjedisore, ku BE është shumë strikte, të gjitha vendet e Evropës kanë një fond mjedisor. Dhe ky fond mjedisor nuk është i vogël, është pikërisht për këtë rast. Është për rastet e para punës për t'i dhënë prioritet mjedisit që është i rëndësishëm, dhe e dyta punës për të treguar që kujdesesh për banorët e këtij vendi, që meritojnë ajër të pastër, ujë të pastër dhe tokë të pastër. Kështu që ky fond mjedisor do të jetë shumë i rëndësishëm, sepse në fund të fundit nuk do kemi më justifikime të faktit që skemi janë kostot shumë të larta dhe skemi mundësira financiare që të investojmë në drejtim të monitorimit mjedisor, po fondi do të kujdeset për këtë pjesë dhe jo vetëm, por dhe për rehabilitimin mjedisor.